pse tradhtojnë femrat sot? Po meshkujt dhe cilat tradhti falet më kollaj? Pse tradhtojnë femrat sot? Të shime dhe një përgjigje kështu, ose si thonë të menduar ose të pa menduar. Pa menduar, shpejt. Sepse s'ka meshkuj në Shqipëri. S'ka meshkuj? S'ka meshkuj. Ndaj, po ata që... Edhe unë një ashkuj, nej. Pa marrësi, unë... Po ata që shkojnë anë të anë, varet nga preferenca e femrë, ndoshta femra shqiptare së preferenë meshkuj shqiptare, kështu që asaj e shkojnë jashtë, përfundojnë atje. Po meshkuj të trafëtojnë? Meshkuj, pse trafëtojnë? Këtë se besë. Nuk të trafëtojnë meshkuj? Nuk të trafëtojnë meshkuj. Mendoj që ka shumë arsye, po arsyeja e parë mund të jetë është partneri i mirë. Është asaj person që vetëm është. I mirë në çfarë? Në gjitha, duke filluar nga ana ekonomike, nga ana shpirtërore. Po meshkujt të trafëtojnë? Meshkujt e kanë në tip në fakt. Prandaj por që prapë se prapë, në qovë se një partneri mirë të pëndë ndjesh mirë afër ti, nuk mendoj që do ketë arsye të trafëtuar. Kush falet më kollaj, pra fja mashkull dhe femër? Nuk mendoj që mund të falet asë njërë nga e tyre kollaj, nuk mendoj që egzistës. Po të shi atë si kanë gjithë goza më të mirë ata gjimne, po mendoj që të rastoj se femërëve të nuk jo plëcon dëshirët. Po femërë? Femërët pëse të rastojnë se... se di nuk kam mendim për të pjesë. Se di, se kam ide me thënë drejtën, po paka shumë shqiptarët janë i qikë shefli, me thënë drejtën. Femra, nuk e di, ndoshta çështje ekonomike, më shumë, kam filluar dalin më shumë. Nuk e di që falit në kollaj, pra kja femrës për nasë. E mashkullit. Mashkullit, ne femrat falim më shumë. Nuk e di. Pyetje e vështirë. Pyetje e vështirë. Po e di unë tani, ndoshta ka shumë arsye. Po mashkullit. Mund ta bësh. Mashkulli, në qovë se femra, në qovë se shef që nuk përpull të nuk, nuk e di, më të ketë shumër si e gjithë. Vetë. Po varë, si shtë rathem në dhe ato, i thëjena, i gjini, me femër mashkull, i gjona ndrysho, vetëm gjenitali. Se të rathem në, unë për shemull, do të rathoja vetëm se kom më shumë dëshirë, e kupto? Ha? Po ndoshta, ose si aplësoj do të gjitha. Ha? Jo. Po unë se bëjë për ne. Unë se bëjë për ne se falë, po ta bëja vetë nuk e falë. Se të rathim, ka shumë arsye, po në varët... Një arsye. Arsye e parë është se nuk ndjehet e kënaqshme. Në gjithë aspektet, po si e kënaqshme në vetëm një aspekt e normal dhe të rathi. Po meshkuj? Edhe meshkuj, normal, të rathi është e njajtë, si nga meshkuj një vetë. Kështë falit në të lajtë, rathi më të mashkuj? E njajtë, një të falit. Se di, ndoshta, nuk e di që temë, një arsye. Mund të ketë shumë arsye ndoshta, nuk e di. Së po vjen me jetë ati, nuk po vjen me jetë ati për mëjë. Po, ndoshta i përqenë i tjetër më e mirë. Pse të rathojnë femra? Munges e vëmëndjes. Nga meshkujt? Po nga... Po meshkujt të rathojnë? Nga... Meshkujt? Pa shu jemi ne polikam nga natyra, e ka? Mi arsye? Po arsye... Unë thjesht... Se di për gjatë. Një mashkull që të do të rathon? Po, të rathon. Po. Kush falet më shpejt, rathi atë e mështu e mashkullit? E mashkullit, normale. Po pse? Munges karakteri. Po femë? E një të gjë, ose për pasuri. Nuk e di, yes. Po s'jallë do të përgjigje. Nuk e di, nuk e di. Strahtën me shumë. Ja, ja. U di kanë qefës, se di. Mi pëlqenë. Nështë nuk e di, së ndjenë sigur me partnerin që kam. Po meshk? Jo të gjithë, nuk e di. Falet më pëllaj? Nështë e femës falet më pëllaj, se ne kemi më shumë nevojë për to.